Yo dije, no, se nunca pos, nunca pos, rotorio tiene. Yo si estudian, estudian, dice, pica, se va de esta, mi, soy identificativo, talento, el es el límite de talento. Como que, tash, vim te trajnimi, el es te zhvillimi y trajnimi. Edhe këtu jam, do me thonë, 14 pika. Ja fillojnë prej numrit të trajnerve se kualifikuar. Do me thonë, së trajner të kualifikumi kemi nga. Së më shumë trajner të kualifikumi, cilësia basketbolit të me qenë ma e mirë. Sepse, nëse ti je i kualifikumi, ti shku në përkuse, ti shku në përshkolla nëzryshme, ti përsjellë, edhe me siguri që ki ma shumë ju afru aty në fëmive me cilë të punën. Në dy është, eksistimi të databazës të trajnerve. Këto në e nga mënu me bo vitin 2015, fatkesisht sekretari ka një nuk e ka bo tash fundi me ardhjen e tërë e krumpit, ka fillu të mbohet databaza e trenerve, edhe këtu e dim se cilë trener me sva kategoria punojnë, me sva kategoria punojnë, qka punojnë, qa është përgatitja e tyre shkollore dhe për kështë me ratë. Në të dhe është nivelli arritur i trenerit në karierën e ti si lejtarë. Shumë shpesh të një Mourinho s'ka lujt futbol, jo kuj s'ka lujt basketbol, mirë po prapë se prapë në menoj që treneri bërë ma i mirë nëse e ka pas një karjerë si lojtar. E di më të ato rastet e gjartarit e këtyre lojtarit të për në lejt që nuk mund më bëtë trenerë mirë, mirë po prapë se prapë unë menoj që qikti Bekimit, apo Karabegit, apo Fikretit, apo Bojar Lucit, mujë më bërë të nërët mirë, sepse kam pas, në me thonë, një karjerë, edhe kam pas një nivel të trajnerën me cilë kam punu gjatë karjerës tyre si lejtarë. Pasaj i kemi përqindjen e trajnerën që kanë marë pjesë në programin nacional të edukimit. Edhe kvalifikimin të vëtonë, me që ka qëfar kvalifikimin ka me morë. Farkesisht, nga si Kosovë, ja kemi fillu që kjo është seminarin parë, në procesin e sistemit të edukimit të trajnerve. E dini edhe ju në për këto kuvendet cilat i kina pasë, ne jemi angazhu 4-5 vjetë e fundit që me qenë një shkollë të nëllë të trajnerve, mirë po nuk kemi hasë në kuptim asë strukturat e Universitetit Prishtinës, asë nuk ka posë në interesim të madhë nga federata, po shpresoj që prej këti viti, po sërshrisht ju trenerat e ri prej moshës 25 dhe 35 veqore, shpresoj që keni mu angazhu edhe keni një kry që atër shkolla në dojnë të trenerve, sepse kam ju ndihmu shumë për zhvillimin e karierës të ujë si trener. Dhe në 5% e trenerve që kam marë pjesë në kurset të trajnimit, edhe kjo është një ndihmese modhe, mirëpo nuk është aqë so është sistemi nacional i edukimit. Në të gjashti kemi shërbime të rëpërime që mështesin të fjullimit e vazhdushëm profesionet të trajnerve. Dhe me thonë, unë e di prapë po këte nga rastin qyshosh të Kosovë, e di që ka posë trener që të jemi shkollu jashtë, një në pëjtyjnë e kom qenë në dhone, edhe shumë pak këna marë ndim ose prej shtetit ose prej klubit në cilin kemi punu. Në nështatjën të onurat bruto vjetore të trenerve, prej aktiviteteve si trener, do me thonë prej punës si
si trener. E, tash, shpylla e shtot të trenimi edhe zhvillimi i trenerit, e një prej nën pikave është të ordërat bruto vjetore të trenerve. Unë që nejta me e ndëgjova ligjëratën me shokun tem Bujonin, i cili thëtë, unë prej mujën dhe tërë nuk kam marrë rrugë në pej. Pej mujën dhe tërë nuk kam marrë rrugë në pej, edhe të ashtajti një mu të regon një qysh mu fillu ajtë si të regon kur këto e ko punë primare, nuk paguhet, qysh me pas vëndet, qysh me pas vëndet me punu si të regon, edhe të një kombina në konflikt me federatës, federata thët jo nga s'kena trenira vendur, nga të rejmë jo nga s'kena pushtet, nga s'kena kështu, edhe që bëhet dhe më thonë probleme. Në tjetë, mundësia e rimbursimeve ka organit qeverisë edhe klubet, edhe kjo, prapë për thamë, në një shtetë normal duhet me egzistu, një po fatkesisht një ende nuk jemi edhe nuk është ka egzistar. Në nëndë është përqindje e trenerve me kontratat të shruarat të punës, dhe me thonë, nëse ti tërë me qenë të trener, me zhvillu si trener, duesh me pasë edhe kontrat në në shkrumet punës, edhe duesh duhet që ajo përsetat për çka ti punën duhet me qenë e garantume. Prap, kjo është gjithë prej atis të visit, edhe aty nëse punën Belgjika, punën Spanja, punën Gjermani, ti e ki kontratën e garantume. Nëse mas një jave e ki kontratën 2 vjeqare, mas një jave tjekin, ti kemi marë parën të me thonë për 2 vjeqare. Cilësia e perspektivave të karierës për trajner të elitës, cilësia e programeve të zhvillimit të trajnerit në nivel nacional, cilësia e kurseve individuale të trajnimit. E, qëto dyja, cilësia e programeve të zhvillimit të trajnerit në nivel nacional edhe cilësia e kurseve individuale të trajnimit janë të rëndësishme, sepse unë e kom luftu shumë që me orë një ekspert i hujë, pak, do me thonë, me nëmimu me një njërë, 3 vjetë e fundit ka qenë një Amerikan, dërso prej këti viti e kemi një ekspert Slaven, edhe me dojë që edhe kjo seminar ka qëmësi lartë edhe seminare të ashme, edhe klinikat edhe kurse të ashme, të tjetë nivell edhe matënojë që kësa që është pjesën të zhvillohet. Edhe të kaloj, cilët trajner janë në gjendje të jabin më mendje shtes talentve të arshëm. Do me thonë, tash kemi rastin për shamën me unë 15, janë 2 trajner cilët janë fillim të karierës. A jënë atë në gjendje, a jënë atë në gjendje, mi jetë vëmendje shtes talent të tashëm, unë e menoj që ju. Oshë mendimi imi, edhe të dy t'i kom pas lejtar, të dy t'i du, edhe të dy vej ju të shiroj që me mri, so më menë si trener. Mirë po unë e mendoj që trener, që të jënë gjendje të njopin vëmendje shtes talent të tashëm, jënë trajnerët të cilët kanë një karjerë të madhe, kanë, do me thonë, një eksperiencë të madhe, edhe ata trajnerët duhet me angazhu për me punu me talentë të tashë. Kalujmë tashë në tjetë, në zokër. Une, një tashë, modelin e organizimit për bojtje e stërvitjeve periodizimi i ka marë për pas 3 modele, ashtu në pika shkurta jënë të punës me kategorin të reja
në Sloveni, në Serbi, edhe në Litvani, edhe një studim i shkurt ashtu, soj për tjetë punës në qendrën e basketbolit në Savonisit. Këto krejt kanë orë për përvojës të me klubi i përsia dhe kampionatit në ndryshme evropiane gjeneratore të reja, kampionatit botërore gjeneratore të reja, seminarit, klinikat, kurset, studimet, vizitat, cilat i kombo në për këto shtete, edhe se në shkrumë, nuk jëm ka shkriti kurzë. Korabja përmeni në fund, thamë, ka nëtë punohet me 6 vjeqarë, me 8 vjeqarë, me 12 vjeqarë, me... Kjo të shuhet LTAD, gjuhë në anglisë është Long Term Athlete Development. Gjuhë në Shqipe, që shë më përkëthuj, une është modeli apo gjatë i zhvillimit të sportisëve. Edhe tash, në qëto shtetë, qëli është i avancum, e përshtot modelin si pas nevojave të veta. Kanada e ka, të me thonë, modelin e LTAD, edhe për basketbol, edhe për rrëtë, edhe për futbol, edhe për volejbol, edhe për gjitha sportet. Për shambull, Anglia përdon modelin tjetër, Litvania modelin tjetër, edhe me këto, të me thonë, nërkuptojmë që stëvitja, ta është në këtë rast e basketbolizve, të me thonë, stëvitja basketbolizve të ri, duhet qikohet si një proces shumë vjeqarë sistematik. Të me thonë, puna e cila bohet me basketbolizve të ri, duhet t'jetë një proces shumë vjeqarë, edhe duhet t'jetë një punë sistematikë. Tash, këto e kemi, e kom qe këtu që rritja e nga kjesës edhe kërkesët e përsishme, kondicionale, tekniko-taktike, si dhe ato mentale, duhet të zbatojnë në mënyrë graduale gjatë fazës e rritjes dhe zhvillimit. Do me thonë, prej qasoj moshës pushtemer ose dhe tjeqare, kemi për shumë të spanjel të jafinojnë me në Spanja fillojnë me 6 vjetë, në Italija fillojnë me 5 vjetë mini basketbolin. Në Kroaci është Milanovici që tëtë që me 10 vjetë duhet mja fillu punës në basketbol. Krejt, dhe me thonë, rritje nga tesës, dhe me thonë në këto përgatitjen fizike, përgatitjen tekniko-taktike, përgatitjet mentale, duhet të zbatojnë në mënyrë graduale. Në fund kini me po edhe ju e dini edhe ma mirë që dalën numëris të vitjeve i 10 vjeqarit, 12 vjeqarit, i 14 vjeqarit edhe i 18 vjeqarit. Edhe tash, bazat e stërvitjes gjatë familjisë duhet bënë në bazë të zhvillimit të gjithanshëm e jo vetëm mendimin e treningut specifik të basketbolit. Qëka dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë që na duhet fëmijët, dhe me thonë deri në një moshë caktume, deri në një moshë 12 vjeqare, mi ushtru në mjërë gjithanshme. Jo vetëm dhe me thonë mi specializu në basketbol. Si qka ndohë? Nëse e bojmë po zhvillimi që thamëshëm, atëherë, kjo ka me thonë një post mirë për performanë superiore. Do me thonë, lejtorë kur vinë para nivellit seniorëve, kanë me qenë të përgatitur mjaftë mirë, edhe kanë me mujtë me vazhdu karierën si lejtorë. Mirë po, nëse në i zhvillojnë lejtarë të eri duke u vazhdu, duke i njëkë rezultate kulminante ajo që në këtë situatë e kemi për shumë unë të mdhejqë, hajtë të zohë vendin e porë, unë ka të mdhejqë, hajtë të zohë vendin e porë, atër kina mi u bërë tëmë nga aty në filmet. Pse kina mi u bërë tëmë?
se faktikisht i ki specializu ata shumë herët, të me thonë në pozitat e tyre, edhe shpeshe ndodhë që kompo këto nuk ju ka ndodhë vetëm trenerave Kosovë, këtë ju ka ndodhë edhe trenerave shumë blajtë, që të jonë konë në fillim të karierës, për shumë dhe ka shtit 14 vjeqarin me lujt me shpinë, duke shpresu që ajë kur t'i bënë 17 vjetë, ka më bënë 2-5-2-10 dhe ka me lujtë qenë. Djoni ka me që aty njërë a dhe, kur ka orë si 17 vjeqar, 18 vjeqar, kur ka orë konkurencën e seriore, nuk ka mund, me lujtë me fyrë nuk ka mund, se ka posë teknikën e individuale, edhe karjera i ka përfundu shumë herë. Hajde, shumë... Tash, modelet, unë e përmeni dy modelet ti afaqate të zhvillimit të sportizme të ri. Një është e këti shkencarit Klimantovic, i cili përbohet me i shpyre 4 pikave, dhe me dhonë pika e parë është në orientimin e sukseshëm në sport të basketbolizme fillestor dhe programin e trajnimit të drejt. Pastaj pika e dytë është program të stërvitjeve dhe të lojve, për me thonë këtu duhet shumë me posë kujtes me kategorit e reja, duhet me posë program stërvitjeve, nuk duhet me një një sonë, pa një që ka kene me punu. Duhet pika e tre trajnerë, edhe organizator të kvalifikum, ta organizator të jënë menacijerët apo senet në për klube, dhe pika e katër është kjo infrastruktura e përshtachme, e cila e garantën kushtet e nevojshme për zhvillimin e sportizme apo të basketbolizme. Do me thonë, parametrat si pas Klimantovicit për me zhvillu modelin afaqat të basketbolizme, modeli i dyti LTAD, se gjithi këmë thonë LTAD, LTAD, me këtë dhe qëtash, është kjo shkenstori hungarës Barili, i cilin e kanë modifikua dhe e kanë morë shumë shtete cilat janë të njura dhe kanë rezultate kulminante, edhe këto dhe këmë shkru një model, a faqrat i zhullimit të atletit, i kryuar nga Bajli, konsiderohet si më njëri dheri tani. Këto kanë morë edhe, dhe me thonë, edhe shkenstor tjerë sportiv, jënë mendimit që këj model është më njëri dheri më tani i shpikur. Prap edhe të këtë programi trajnimit është elementi kërësor i këti modeli. Dhe me thonë, nëse ne e programojmë stërvitjet ashtu si që duhet, mënyrë cilësore, mënyrë të mirë, atëherë me sigurit që të të kemi sukses edhe në krimin e rritarve, edhe më vonë edhe në arritjen e sukseseve. Tash, për shkak të periudës ndjeshme të femiris dhe adoleshensës, do me thonë, të më dhe për 7-13-13-18-19, që lejën atletët të arrinë rezultatit të sukseshme në sporte, trajnimi është intensifikuar në shumë raste. Do me thonë, është rritë në shumë raste, është rritë nga kjesa e treningën. Kemi më shumë në raste, 10-veqari, apo 11-veqari, punën 10-tonë njohë, për mendimin të emë është gabim. është gabim, sepse, të me thonë, rritja e nivellit të trajnimit, si që përmenim edhe ma herën, duhet më bërë në mënyrë graduale. Për këtë arsye bëjnë në kësën se proporcioni në mes sasisë nga pjesave të basketbolizme të rinë dhe sasisë nga pjesave të treningu të specializuar duhet të jetë optimal në femiri dhe
adoleshencë. Veçoritë kryesore të modelit të zhvillimit të basketbollistëve në periudhën në afatgjate janë të strukturuara në 6 faza të përshkruara në kushtet. Do të thonë që këtu kemi 6 faza, te kanadez i kemi 8 faza. Do të thonë që modeli kanadez i ka 8 faza. Kënë kënë report të shkollën sa më njësit, i ka 3 faza. Dhe më thonë, se cili e modifikon ashtu qysh me nëndë që i gjenë nga sfitit. Faza e porë është faza fundamentale, qarë diri 20 vjetë. Faza e dytë, faza prej moshës 20 diri 14 vjeqare, është të mësuarit për të trajnuar. Qëka dhe me thonë kjo të mësuarit për të trajnuar? Dhe me thonë, mi punu njërë drejt elementet teknike edhe me hi në procesin kada e ka dole, dhe me thonë, dhe moshën kada me vjeqare me hi në procesin e treningur të midfield. Prej 14 dhe 18 vjetë është trajnimi për të trajnuar. Këtu të është, prej 10 dhe 14 vjetë, nëse i kena adhon ma shumë rëndësi zhvillimit teknikës edhe, do me thonë, ekzekutimit të elementeve njërë të drejtë, njërë parimore, atëherë, prej 14 dhe 18 vjetë, intensiteti i stërvitjes rritë. Edhe krejt këto elementet, cilat i këna mësu prej 10-14 vjetë, punohen me një automatizëm. Dhe me thonë punohen me një automatizëm, edhe mërim dheri të faza trajnimi për të daruar. Prej 10-23 vjetë. Dhe me thonë ti garëm, në jo për të fituar, po për të garuar. Etash, prej 23 deri në fund të karierës është trajnimi për të fituar. Ti mo, deri që të moshë 23 vjeqare, je formu si lojtar, edhe pse për të fituar? Pse faktikisht prej 23 vjeqare deri në fund të karierës 35, 32, 33, ti dojmë me fitu, pse dojmë me fitu? Se nëse fitëm, mund është me kalu në kjo pak mirë, mund është me post mirëra materiale, edhe kështu me rratë. Edhe në nxasht është periuda pas karierës aktive. Dhe me thonë, pas karierës aktive, sportisti për me majtë atë shëndetin e vetë, edhe dhe me thonë, për me post një jetë ma të zotë, duhet me... duhet mu marrë me sport në mënyrë rekreative edhe mas karierës i sportist. Fikreti po mire, kam do 80 km para një jove, unë e po bitu hën, të është të qimë. Graj i... Tështë, fillimin e grupurësave në Sloveninë. Federata Slovenia Basketbolit, bashkëpunim e Këshillit Profesional, që tonë e ka qenë edhe kryetori Këshillit Profesional, po e dini që këna posë edhe të Barisin, edhe vitin e kalum, ka qenë një posë shumë i mirë, edhe shumë i lefshëm, me ndoj për krejt njëve, e ka po planin strategik për zhvillimin e grupmoshave të reja. Tash, qdo sfordët e Ligë Superiore në Sloveni, duhet në këtë programin e treve. Brenda këti programi janë 6 sporta të organizuara në bas të moshave fërfaqe. Qene? Kemi juniorët, që t'jënë u 17, u 18, kadetët u 16, që t'jënë tonë në ekipën A, u 16, u 15, ekipën B, u 15, u 14, u 13, dhe pionier të 14, që të janë kohë në pionier A, pionier B edhe pionier C. Kaj? Etash. Ju bitur, ma e në që e përmena
ai 10 vjeqori, 12 vjeqori, duhet me punu ma pak se so 14 vjeqori, 16 vjeqori, 18 vjeqori, kini me po edhe që këtu të sërën, edhe të sërën, edhe të diplomet, kini me po një ngritje graduale të nivellit të stërvitjes. Dhe me to, përshkoj për i kushtit, ekipa e pionerve C, do me thonë Maja Ulta, duhet t'i tjetë 300 vitje ekipore edhe 1 lojë. Ekipa B e pionerve duhet t'i tjetë 300 vitje ekipore edhe 2 lojë. Njën konkurencën e pionerve edhe njën nivellin për kasë. Ekipa A e pionerve duhet mi pasë 400 vitje ekipore edhe 2 lojë. Do me thonë 400 vitje njën, edhe 2 lojë. Njën konkurencën e kadetve dhe njën nivellin për kasë. Ekipa B e kadetve duhet mi pasë 400 vitje ekipore edhe 20 vitje individuale dhe 1 lojë. Dhe me thonë, tash prej ekipës B e kadetve Sloven të lojnë që me pasë pës stërvitjeve ekipore me posë edhe stërvitje individuale. Ekipa A e kadetve duhet mi posë 5 stërvitje ekipore edhe 2 stërvitje individuale edhe 2 lojë. Skuadra juniorëve duhet të gjithë 5 stërvitje ekipore dhe 4 stërvitje individuale në javë dhe 2 lojë. Njën konkurencën e seniorëve do me thonë ose në ligën e 2 ose në ligën e 3 edhe njën nivelin, do me thonë, në ligën e fort juniorve. Do me thonë, që qëni, ekipa C e pionerve kemi U12 vjetjen, 300 vitje njërë, mërim të 17 vjeqarë që i kanë 90 vitje njërë. Okay? Fillimi i grupë moshave të sërbi, për, do me thonë, para për thëmë, mos më nëzini për shkollë dhe si komonë që shtetit që da të jenë shtyrume, mirë po, me siguri që shumica i dini këto, mirë po përdu me të regu se qka me nevojit dhe neve për me mri një nivel. E që shpesha unë e duhet, na veç duhet me përdu pak ma shumë se sa që në shtyrume. Për basketbolist kulmor, duhet 12 e ma shumë orë së vitje një orë. Basketbolistë për mund. Për sportistët, basketbolistët elit. Qa është ajo? Alun NBA, alun Euroleague, edhe nga to ekipet më të forta. Nimi orë në vetë. Për pjesëtore me 365 dit, ju bjen që 3 ore diçka që të ditë pa pushu asë një herë. Apo? Pa. E kini nivelin të portar, 800 orë në vetë, edhe nivellin nacional e keni 600 orë në vetë, dhe me thonë në 300 dit ka 2 orë, një stërvitje ka 2 orë. Shko? E, tash, si pas bëri u e ceni që dhe me thonë kjo është një publikim i ki, a i ka qenë koordinator, profesori e gjithë për shumë vite i generatorve të reja në Sërbi. Deri në 10 vjetë, në Sërbi, fëmiju i zhvillon 300 vitje një orë, prej një orë deri një orë e 15 minuta. Deri në 12 vjetë, dhe thonë, dhe deri në 12 vjetë, 300 vitje një orë t'i ka një orë e gjysë. Deri në 13 vjetë, 400 vitje një orë, ka 90 minuta, 14 vjetë, 50 vitje një orë, ka 90 minuta, 60 vitje, 15 vjeqarë, edhe 80 vitje, 16 vjeqarë. Deri në 16 vjetë, nëjë? Tështë, programi edhe përmbajtja e stërvitjeve të këto kategorit e reja në Sërbi. Shkruan që këtë programi punës është implementuar për kandidatë e reprezentacionit. Dhe me thonë, po fundim për nivellin matë nëjtë edhe matë kvalitativ këtyne fmive
që i thata ta. Pionier të ri, 1912 vjeqor, kanë elementet bazike, të me thonë teknikën individuale, punojnë 70% kohës në stërvitje. Taktikë individuale 10%, dërso përgatitje fizike, apo kondicionale 20%. 13 dhe 14 vjeqor, elementet bazike 15%. Taktika grupore dhe bazike 30%, përgatitja fizike 20%. Dhe me thonë, deri të 14 vjeqor, përshemi, ma shumë që e përmenëm ato për më mësu më trajnu, dhe i deri në 14 vjetë, ma shumë punohet në teknikë, prej 15 vjeqor,